Në ora 10 të ditës së hënë u hapën dyert e arkivit të Kosovës. Dallimi prej ditëve të tjera ishte se aty mund të hynin edhe qytetarët përveç punonjësve të kësaj agjencie të shtetit. Në këtë mënyrë u shënua përvjetori themelimit të arkivit, edhe këtë vetë u organizua java arkivit të hapur. Synim thelbësor është që ne të hapim dyert dhe të ndërgjegjësojmë opinionin dhe qytetarët në lidhje me rëndësinë që kanë arkivat në për se cilin shtetë e shoqëri, ndërshkimet janë kategori e dokumenteve me rëndësi arkivore, është viti 1437 që ne e ruajmë këtë dokumentacion. Të parët që erdhen ishin nxënësit të shkollës Ismail Qemajli në krye qytet, dikush u fasionua me atë që pa. Më pëlqen shumë për shkak se ruan dokumente ndryshme, libra, të cilat na tregojnë për historinë e shtetit tonë. E një tjetër u tregua kurioz. Më intereson me ditë çka ka qenë më herët, çka ka ekzistuar më shumë se në kohët e sotme, edhe cila çka është shkruar me letra, çka ka bërë që me dallu koha sotme me të kaluarën. E i treti e ka më të lehtë të mësoj nga dokumentet. Na kishin informu më mirë se sa kur na shpjegon ndonjë mësim dhënës, se na i shojmë me sytë tonë. Java arkivit të hapur që nisi të hënën, do të mbyllet të premten.